Përfaqësuesit e universiteteve nga e gjithë Shqipëria gjatë një mbledhje të mbajtur në Universitetin Fanoli në Korçë vendosën të bashkojnë protestës kombëtare studentore të thirrur të mërkurën më 22 maj në orën 12 përpara Ministrisë së Arsimit në Tiranë. Në deklaratën e përbashkët thuhet se është konstatuar se pakti për universitetin nuk është përmbushur siç u premtua. Pakti për universitetin nuk është përmbushur siç pretendohej, kështu që me një vendim të unifikuar, ditën e mërkurë të gjithë studentët e të gjitha universiteteve të Shqipërisë do të jenë në protest. Mënyra dhe protestimi do të jetë e ndryshme për çdo universitet. Ata që do të kenë mundësi të shkojnë në Tiranë, patjetër që do të jenë atje në sheshi para ministrisë, ndërsa pjesa tjetër do të protestojë me forma dhe mënyrat e veta para çdo fakulteti në çdo universitet. Krahas mos plotësimit të pikave për paktin për universitetin, studentët e Universitetit të Korçës do të protestojnë edhe për hartimin e programeve për punësimin e të rinjve. Njëkohësisht kërkojmë edhe hartimin e programeve, platformave apo një klime favorizuese për punësimin e të rinjve. Prej disa muajsh, kryeministri Rama ka zhvilluar disa herë diskutime me studentët e universiteteve të ndryshme për paktin mbi universitetin, duke deklaruar se ka tejkaluar kërkesat e tyre në protestat e dhjetorit të 2018-s.